merë kur më parë. Kjo krizë sigurisht nuk mund të kapërcet në asnjë rast, në asnjë mënyrë, as me mashtrim, as me demagogji, as në mënyrë të përcipt, as duke konsumuar hipokrizin e radhës. Shqipëria është përballur me demagogjin dhe hipokrizin dhe shtetin e propagandës për 45 vjet me radhë dhe fundi tashmë i njohur ishte një fund tragjik ku shqiptarët u katandisën në kufit e mbijetesës biologjike, pra të bukës gojës, dhe të një izolimi që i bëri ata të merrnin arratimin e Shqipëria me qindra mira drejt realitetëve botëve të panjohura në kërkim të një fati më të mirë, të cilin atë dheu nuk u afronte. Shkaku kryesor i kësaj tragjedie 45 vjeçare që atëherë izolimi. Shqipëria ndodhet sot sërish përpara një tragjedie të re të izolimit, të shkaktuar nga Edi Rama dhe rilindja e tij. Edi Rama dhe rilindja e kanë vënë popullin shqiptar përballë dy skenarëve: plaçkitje ekonomike me njërin anë dhe izolim ndërkombëtar nga ana tjetër, të dyja bashkë si komponentë të një projekti të madh të zi për shpërbërjen kombëtare të vendit, shpopullimin e Shqipërisë nga shqiptarët dhe shkatërimin e identitetit kombëtar me qëllimin e vetëm shndërrimin e një Shqipërie pa shqiptar. Pra të një Shqipërie pa shqiptar. Ky është projekti që ka Edi Rama në kokë, oligarkia e tij dhe gjithë klanet e errëta që e rrethojnë. Integrimi evropian është sigurisht momenti kyç, është zgjidhja, është dalja nga izolimi, hapja një horizonti të ri për Shqipërinë, qoftë pikpamje ekonomike, politike, shoqërore dhe sigurisht krijimi i një mundësie të fortë monitorimi ndërkombëtar, e cila hedh dritë mbi errësinë që ka krijuar Edi Rama e tij. Ky moment duhet marrë në konsiderat me shumë seriozitet, me shumë preokupacion, i cili meriton çdo sakrificë, pasi mosmarrja e një vendimi pozitiv për hapjen e negociatave do të ishte një lajm shumë i keq, një lajm shumë negativ, do të thoshte humbja e një shansi të madh në momentin më të vështirë dhe pamundësia e rikapjes sërish të trenit e Evropës nga shqiptarët. Qeveria në vend të reflektimit politik urgjent, të thellë dhe të përgjegjshëm, ka zgjedhur të vazhdojë rrugën e propagandës dhe të përsërisë si në refren ajo vetë, po dhe një aradhë medias të saj, klientët e saj, duke promovuar vendimin gjoja me kushte, apo pon me kushte, apo miratimin me kushte e të tjera historitë këtila. Në rrugë qytetar jam këtu për të ndarë me ju dhe për të njohur më mirë së bashku se si funksionon Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian funksionon me vendime shumë qarta. Shqiptarët kanë marrë një vendim shumë qartë për sa i takon liberalizimit vizave. Kush cili që ky vendim? Pikërisht në 8 nëndor të vitit 2010, Europa u shpreh që shqiptarët fituan drejtën e liberalizimit të vizave dhe kjo e drejtë ishte reale që nga data 15 dhjetor. Dhe çdo shqiptar që nga 15 dhjetor i vitit 2010 gëzon liberalizimin e vizave dhe me pasaportën e tij mund të vizitojë të gjitha vendet Schengen të Evropës. Pra u mori vendim 8 nëndor dhe efektet e tij ishin 15 dhjetor. Po çfarë ka ndodhur me procesin negociatave me vendet fqinje? Për të kuptuar që Shqipëria është ndryshe nga të tjerët. Kroacia, një vend i cili është antar i Bashkimit Evropian, në 2004 aplikoi statusin e vendit kandidat dhe në vitin 2005 mori statusin e hapjen e negociatave. Dhe pasi negocimi 8 vjeçar në 2013 u bë vend antar. Pra në vitin 2005 çfarë bëri Kroacia? Mori vendim për të hapur negociatat dhe filloi procesin e negocimit. Kemi një vend tjetër fqinj, një kufi nda, Malizi. Në vitin 2012, Malizi mori vendimin për hapjen e negociatave dhe filloi procesin e hapjes së kapitujve për katës, që është gjithë procedura që pason në vendimin për të bërë një shtetantar. Dhe deri tani Malizi ka hapur 22 kapituj, ka mbyllur 2 nga 35 kapituj që negociohen. Marrim Serbinë, një tjetër vend ballkanik. Serbia i ka filluar zyrtarisht negociatat e antarësimit në vitin 2014, dy kapitujt e parë të tyre negociatave i ka hapur. Pra ka një vendim të qartë, në momentin që merret vendim për hapjen e negociatave, nuk ka më kushte, por ka kapituj për cilat Brukseli dhe shteti përkatës negocion. Çka ndodhi me Shqipërinë? Shqipëria ka marrë 4 rekomandime pozitive, po asnjëherë nuk ka hapur negociatat, pavarësisht se qeveria në mënyrë hipokrite, të padrejtë, demagogjike, në mënyrë më të keqe të mundshme, i ka gënjur shqiptarët,
duke bërë, ju keni parë, duke hapur shampanja, duke dekoruar ambasador, etjera, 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 dhe duke theluar gjithmonë më shumë izolimin e Shqipërisë në vend të hapjes së tij, dhe në vend të kësaj, shqiptarët, sigurisht dhe këtë radhë, janë shumë përqendruar, presin me durim, presin pa durim të kenë një lëm pozitiv, po kurse si nuk mund të pranojnë, as në Shqip, as në Anglisht, të rishojnë filmin e radhës, të ri dëgjojnë demagoginë e radhës, të ri shfaqet në horizontet mediatike, politike dhe në për tribuna, hipokrizia e radhës, sasaj të asuquajturës, po me kushte që do thot mos hapi negociatave. Kemi nevoj të gjithë shqiptarët, politika, njerëz të thjesht, për një proces të vërtet. Ai proces të cilin kanë kaluar gjitha vëndet, dhe ku të gjitha këto lojra me procesin e integrimit të Europian, sigurisht janë një dëm i pa llogaritshëm i Shqipërisë, në momentin, thash dhe njërë tjetër, të krizës më të rëndë me cilën është përballur ajo ndonjëherë, ku krye kriza është kriza e përfaqësimit politik, pra humbja e drejtës qytetarëve për të shprehur me votën e lirë dhe të ndershme, ku dhe zgjidhja e kësaj krize do të vi vetëm nga vota e lirë dhe ndershme dhe më njëherë. Ju faleminderit, nderoj qytetarë.